përshëndetje të gjithëve. Ju premtoje se shkurt. 4 vjet përpara ne filluam rrugëtimin ton me AFC-n dhe dua t'ju them këtu, ne ishim të gjithë bashkë dhe në fillim në këtë sallë kemi filluar. Unë njihja familjen time, 4-5 shokë dhe asnjëri tjetër. Sot ndjehem në familjen time dhe të gjithë ne ndjehemi në familjen time. Kjo është se të gjithë këto 4 vjet ne kemi punuar të gjithë bashkë dhe ju të gjithë na keni ndihmuar ne dhe ne kemi ndihmuar pjesën tjetër për të arritur ku jemi sot dhe shpresoj që të vazhdojmë akoma dhe më shumë. Do bëj thjesht një prezantim të vogël, shpresoj që bateria vazhdon. Është fare thjesht, është vetëm një baklava. Fondet që ne kemi marrë në përmjet ndihmës tuaj, në përmjet aktivitetit që kemi bërë ne, kanë qenë $163,000 të mbledhura. Dhe pjesa tjetër kanë qenë donacione në përmjet ndihmës vullnetare, në përmjet organizatave të ndryshme me të cilat ne kemi punuar për të shpëndar ndihmat e ndryshme. Jam ndihmuar shumë pacientë në Shtetet e Bashkuara, edhe me një shumë rreth $80,000. Dy spitale kryesore që janë ndihmuar janë ka qenë Spitali Koçës, kryesisht spitali në Kosovë, janë çuar ndihma të cilat ne i kemi mbledhur dhe i kemi çuar atje dhe kanë qenë gjatë kohës të Covidit kur resurset ishin shumë të limituara. Dhe më pas mund të shikoni bashkëpunimin ton në Evropë, në Shqipëri dhe kuptohet ndihmat që në fillim ne shkruam për Brigham and Women Hospital. Unë bëra një research para se të vija dhe pash sa fondacione me emrin kancer kanë në Shtetet e Bashkuara aktualisht dhe janë rreth 620. Dhe çdo kush mund të pyes çfarë ndryshimi ka AFC, pse është ndryshe AFC? Është ndryshe për këtë emrin këtu, Albanians. Të cilët ndihmojmë njëri tjetrin, jemi të gjithë ne të cilët që mbledhim fonde dhe ndihmojmë njerëzit e tjerë të cilët kanë nevojë. Këtu që unë po e mbyll fare shkurt. Në këtë moment, kush ka mundësi, ju lutem të çoni në këmbë, kush nuk ka mundësi s'ka nevojë. Një duar trokitje të fortë për ata që luftuan, për ata që po luftojnë dhe për të gjithë ju që ndihmoni dhe do vazhdoni të ndihmoni këtë fondacion. Ju falenderojmë të gjithë. Faleminderit shumë doktor Ivi, të gjithë doktorëve të bordit drejtues, të gjithë anëtarëve të bordit drejtues, Noela Kokomani, Irvin Sefa, Enkela Panche, Albana Mihali, Agim Aliaj dhe Fili Kasimati, që të gjithë ne bashkë punojmë si vullnetarë, kemi punën tona në mëngjes dhe kjo është thjesht punë vullnetare për të ndihmuar njerëzit tanë, për të ndihmuar jo vetëm ata që janë të diagnostikuar me kancer, por dhe familjet e tyre që mbështetin këta njerëz. Prandaj ju falenderoj që jeni sot këtu, ju falenderoj për mbështetjen tuaj dhe kështu së bashku të vazhdojmë këtë luftë që e kemi nisur.